Përshëndetje të dashur miq, mirëserdhët në Dy Biznes. Unë jam Aurora Sulçe. Zhvillimet kryesore nga ekonomia për sot janë: bumi turistik që po përjeton Shqipëria ka edhe një anë tjetër, atë të shtrenjtimit jetesës përvendësit, duke filluar nga ushqimet e çdo produkt dhe shërbim tjetër, përfshi qiratë dhe shit blerjen e pronave. Qeveria ka marrë parasysh kërkesat e biznesit në sektorin e turizmit për të paguar punonjësit jashtë sezonit. Në draftin e ri që po përgatitet, për ta do të paguhen 4 paga dhe kontributet e sigurimeve. Nga data 1 e këtij muaji kanë hyrë në fuqi lehtësitë me Gjermaninë për të gjithë ata që janë të interesuar të studiojnë apo të punojnë në këtë vend. Qeveria gjermane ka quajtur karta e shanseve. Tregu i këmbimit valutor ka shfaqur luhatje të vogla këtë të martë. Një pjesë e valutave janë futur në trend rritës, ndërkohë që euro, valuta e dytë më e përdorur në vend, është stabilizuar në kuotën e 100.7 lekëve pas edhe ndërhyrjeve të fundit të Bankës së Shqipërisë. Bumi turistik që po përjeton Shqipëria ka edhe një anë tjetër, atë të shtrenjtimit jetesës përvendësit, duke filluar nga ushqimet e çdo produkt dhe shërbim tjetër, përfshi qiratë dhe shit blerjen e pronave. Por sa turistë kanë vizituar Shqipërinë? Numri i tyre ka qenë rritje. Vitin e kaluar e vizituan vendin tonë 10.1 milion turistë, ndërkohë që fluksi ka vijuar edhe në muajt e parë të këtij viti. Qeveria ka parashikuar për këtë vit një fluks turistësh të huaj që do të arrijë në rreth 14 milion. Por turizmi masiv ka edhe pasoja negative me të cilat po përballen të gjitha vendet që kanë pasur një turizëm të tillë si Spanja apo Greqia. Ana tjetër e këtij lloji turizmi rëndon tek vendasit. Ata përballen me rritje të çmimeve të ushqimeve, me rritje të shtrenjtim të produkteve dhe shërbimeve të tjera, rrjedhimisht edhe me shtrenjtim të pushimeve në vend. Pasojat janë tek tregu i pasurive të patundshme, me rritje të qerave dhe rritje të çmimit të shit blerjes së pronave. Ndërkaq, kjo është një pasoj dhe përbën atë që ne thamë, anën e errët, po si shpjegohet ndikimi i turistëve në tregun e pasurive të patundshme. Të dhënat e Instat tregojnë se rreth 85% e shtetasve të huaj që vinë në vend nuk qëndrojnë në strukturat zyrtare të akomodimit apo thënë ndryshe në hotele. Për shembull, në maj në Shqipëri kanë hyrë gjithsej 705.000 turistë, nga të cilët vetëm 107.000 kanë qenë të akomoduar në hotele ose rreth 15%. 85% kanë qenë të qëndruar në shpime qera nëpërmjet platformave Booking apo Airbnb, ndërsa të tjerë janë dhe emigrantët që rinë të këta afërmit apo në shtëpi që vetë kanë në pronësi. Të nxitur nga numri i madh të turistëve, shumë qytetarë po i listojnë banesat e tyre në platformat Airbnb apo Booking me qira ditore, në përpjekje të fitimeve të shpejta dhe të thjeshta. Sipas të dhënave, numri i apartamenteve dhe shtëpive të listuara në platformën Airbnb arriti në 167.000, me një rritje rreth 60.000 kundrejt vitit 2022 ose 36%. Por zhvillimi i sektorit të qiras afatshkurtër i nxitur nga lëvizimi i turizmit po dëmton sektorin e strehimit vendas në apartamentet me qira afatgjatë. Çmimet janë duke u rritur dhe janë bërë të papërballueshme për disa kategori, siç janë studentët apo familjet e reja. Sipas të dhënave nga Shoqata e Agjencive Imobiliare në REA, në vitin e fundit qirat u rritën me rreth 35%, ndërkohë që çmimet e banesave në kryeqytet kanë pësuar një rritje 7% për apartamentet ekzistuese dhe 15% për banesat apo pallatet e reja. Çmimet e banesave në Bregdet janë rritur në 2 vitet e fundit nga 30 në 40%, të nxitura pikërisht nga blerjet e shtetasve të huaj. Ndaj pasojave negative që turizmi pasiv ka pasur te vendas